Për një shëndet optimal të zorve, zgjedhja e ushqimit luan një rol vendimtar. Dërsa shumë fruta ofrojnë një gamë të gjerë përfitime shëndetësore, jo të gjitha mund t'i gjeni në çdo sezon. Ndaj, përgjatë viteve, ngrirja e frutave është parë si zgjidhje për t'i konsumuar ato sa më gjatë. Megjithatë, siç mund ta dini, shumë prej ushqimeve që ngrihen mund t'i humbasin vlerat e tyre ushqimore me përjashtim të një fruti. Ka një frutë ngrirë që dallohet për përmbajtjen e tij të jashtëzakonshme ushqyese dhe përfitimet për shëndetin e sistemit tretës, dhe janë pikërisht boronicat. Por çfarë thon ekspertët? Një mjek i njohur për shëndetin e sistemit tretës ndan preferencën e tij personale për frutat e ngrira duke theksuar vlerën e boronicave. Sipas tij, mbrojtja e boronicave të ngrira në krahasim me llojet e freskëta nuk është një zgjidhje e keqe. Sipas tij, përfitimet ushqyese të boronicave mbeten të pandryshuara dhe kur ato janë të ngrira. Kjo i bën ato jo vetëm një opsion të përshtatshëm, por dhe një zgjedhje ekonomike për ata që kërkojnë të përmirësojnë shëndetin e tyre. Boronicat e ngrira janë të njohura për përmbajtjen e pasur ushqyese, e cila përfshin një sasi të lartë fibrash, të cilat janë kyçe për tretjen e shëndetshme. Fibra luan një rol të rëndësishëm në promovimin e rritjes së baktereve të dobishme në sistemin tretës dhe në zorë, thelbësore për të mbajtur një sistem tretës të shëndetshëm. Përveç fibrës, boronicat janë të mbushura me polifenole, antioksidantë fuqishëm të njohur për vetitë e tyre antiinflamatore. Këto ndihmojnë në uljen e inflamacionit dhe në gjithë trupin, duke mbështetur më tej shëndetin e zorve dhe mirëqenien e përgjithshme.